Del në shitje një apartament i bollshëm i tipologjisë 2+1+1, me sipërfaqe totale 83 metra katror. Apartamenti ndodhet në katin e 4 të një pallati ekzistues, lagja Qejf Pasha, ngjitur me ish shkollën Haxhi Myzyri pranë lagjes Kala, zonë tepër e mirë. Apartamenti ka hapësira të bollshme, ka një organizim të mirë dhe është opsion tepër i mirë banimi. Ky apartament është i rregulluar totalisht, shitet i mobiluar dhe ka një investim të thjeshtë. Shitet 72 milion lekë të vjetra.